Sot data 21 qershor 2026 Më ka ardhë një jaran me djalë, me çikën e vet, me rejën e vet, me nipa e mesa prej Podujevës, katunit Lupç, vendlindjes bacit Adem Demaçit, ku në shpinë e Adem Demaçit është Rexha, Rexhep Murturi. E për Rexhep Murturin, Shkojmë gatë me fol, po unë po foli shkurt. Që ka ardhë musafir te unë, zoti sevap ja shkroft. Ky ka qenë polic në Jugosllavi. Edhe ka punu në Shtime. Tjetër ka ka punu në ashti, po në Shtime që ka punu, pej aty i jemi arama. Ka pas Podujevës polic plot. Njerëz ma atdhetar nuk ka pas. Po na shqiptarët i kemë mend të lehta, më të pamë një polic shpion, më të pamë një oficer Jugosllavi shqiptar shpion. A qëta ma atdhetar nuk ka pas polic. Po nuk i kallzoj krejt sekretet ku kanë hi këta policë shqiptarë atëherë. Janë konë shumë atdhetar, shumë njerëz të mirë krejt. Edhe me këta që janë gjallë, Agim Hoxhën, hala kam lidhje, me Rexhep Murturin më shkoj e vi, po kë ka pak ka anku, prej shëndetit, e sot i që ujë sharë, të të se o për shkru. A unë e shkoj shpesh te kë, e ka ndreq edhe një mulli të ujt, e ka pas pati, tash e ka ndreq mullinin edhe blun mirë. Edhe Re zoti sevap jau shkroft. Amin. Me gjithë flamurin që keni ardhur po shi hajr. Amin. E shtu duhet me dalë kanë herë. Ja, duhet, ja. Po po da. Vëllai se poshtë aty tabelën ka unë gjita. Se s'ke djalin e tha, se erdh djali thash me emër Zotit thash sot aty kena me shkue. Po. Ja qashtu. Ai Bajram Bonja, u konë edhe shaher edhe hajgarxhi, me shpirti po. Unë e kesh në Malishevë. Një herë më qiti puna prej Prishtinës me shku Malishevë, Ah, me për një pjesë me. të këtuaj. Ka u ktheva hina, po ma le që am ke pas thonë që Malishevë pa ty shkoj vallahi Bajram, prej Prishtinës një pjesë të këtuaj, po du me shku Malishevë, me se Ali Bajram, unë kemi shku himë në Ravet. E, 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 falë qoft, mirë e ki. Tash kur erdha te rrethi, me shku drejt për duhë në shtime dhe la pa hite Bajrami s'bajnë. A ra me shpirt si po të në meshëm. Vallahi ma lesh, te aty te rrethi ke pas për i me drejt për duhël, nuk e ke pas u më kthy ka unë në para bërtem, po e ke pas drejt anela. Edhe ju. Ju se keni pas unë në para bërtem, po keni desh më natë, zoti. Ja, por don, to më tjeta, me Arë, vend, po, jo shumë. me vend. Faleminderit shumë. Na ja pis, Po shi hajr. e Zoti e dhor bereqet, Bereqet, e po. ne ato kur të kish ramet, bëron. Inshallah për fëmijë. Ashtu, kam qef.